إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أنا في الليبرة بتفون ده شيء كم يصير دوك اللزوء أشكش في الشبهات محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، لكن اللزوء بيسرش أكان بيت أديشكا. Se që kemi thonë a maherë se Muhammedin Abdulluabi gjitha shkrimet cilat i ka boj ka barrat besimet. Nëse në kohën e ti ka qenë problem qështja e besimet, shumë njerës kanë bën lojët i badetet e cilat janë shirkë kufër të nëzirën nga feja, ndërsa të kanë lëgarit që është prej i badetet cilat janë prej islamit dhe lejohën. E këta shë ka bën keshë për shubuhat libën lërgimi i dyshimeva, e ka bën në formë polemikës. Tashti kemi arritë fjala tëtë nëse të thot e tunë kiru shafat Rasulillah sallallahu alaihi sallam. Nëse ka disa për njëzë dhe bëjnë i badet për nga mberin sallallahu alaihi sallam duke mëse e tua të ndoshta dhe e devjojnë kuptimet e fjales i badet dhe qka kupton ajo. E kur i thua të që të mjë të bëjnë i badet për nga mberin, me këta del për e feja se për nga mberin sallallahu alaihi sallam në kam su neve me bëjnë i badet Allahun, jo me bëjnë për nga mberin. E i thua i të bëjnë për nga mberin i badet e tunë kiru shafat Rasulillah, e mohon të ndërmjetësimin që për nga mberi e ka, e i lutët për nga mberi të se i pretë kumba për nga mberi sallallahu alaihi sallam, ose i thot, o Rasulullah, ma jep ndërmjetësimin. Dhe kjo ka dalim me të adhonë Allah azze gjelë ndërmjetësimin dhe me kërkupi për nga mberi ndërmjetësimin. Ka dalim kjo. E thot, kur ti thush ti kështu, mos e kërkon ndërmjetësimin ti pejgamberit, thot atun kiru shefaat e Rasulillah, thot a be mohon ti ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëbra minha dhe distancohesh nga ajo, në thot a nuk po beson ti se pejgamberi ka më ndërmjetësuar ditën e kiametit, fa kulla unkiru ala atabarra minha, thuj, unë nuk e mohoj ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as nuk distancohesh nga kjo. Bile aja është ndërmjetësus dhe atia është ka jipet leja ndërmjetësimit dhe shpresojnë ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ditën e kiametit, mi po këtë ndërmjetësimi është ndorë në Allahu subhanu wa ta'ala. Se Allahu ka thonë, kur illahi shefaatu gjemian, thuj Allahu ti takon ndërmjetësimi krejt. Dhe nuk ndodhë këtë ndërmjetësim në ditën e kiametit, vetëm se me lejen e Allahut azza wa jall. Natat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e kiametit s'ka mundësi me ndërmjetësu për dikën pa lejen e Allahut subhanahu wa taala. Siç ka thënë Allahu, "Men dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'innih." Ka thënë Allahu, sura Al-Baqara 255, se kush ka më ndërmjetësu, kush ndërmjetëson te Allahu pa lejen e Allahut, s'ka dikush që mundet me ndërmjetësu ditën e kiametit pa lejen e Allahut subhanahu wa taala. "Wa la yashfa fi ahadin illa ba'da an ya'dhana Allahu fi." Natat s'ka mundësi me ndërmjetësu tjetër kush në ditën e kiametit as me lek, as pejgamberi, as kurkush, vetëm se me lejen e Allahut azza wajel ditën e kiametit. Thot Allah, "Wala yashfa'una illa liman irtada." Dhe nuk ndërmjetëson ditën e kiametit përveç ai me të cilin është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Wa huwa subhan la yarda illa tauhid. Allah azza wajel nuk është i kënaqur vetëm se me tauhidin, vetëm se me veprën me besimin dhe me atë që e ka këtë besim. Thot Allah, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami deenan falan yuqbala minhu." Siç ka thënë Allahu, se kush kërkon fe tjetër përveç Islamit, Allahu s'ia pranon atij. Fe idha kanat shafa'a kulluha lillah wala la takunu illa min ba'di idnihi wala yashfa'u an-nabi wala ghayru fi ahadin hatta ya'dhana Allahu fi wala ya'dhana Allahu illa li'ali tawhid tabayyana laka anna shafa'a kulluha lillah wa atlubuhu minhu. Pra kur ta bëhet kjo ti e qartë se ditën e kiametit Allahu azza wajal nuk naqet vetëm se me tauhid, domethënë nuk naqet me asnjë person, nuk është i kënaqur përveç se me atë i cili i ka dek si besimtar dhe është ringjall ditën e kiametit si besimtar. Me tauhid, me besim. Pastaj nuk i lejohet askujt me bë ndërmjetësim përveç se me lejen e Allahut. Dhe se ndërmjetësimi është dorën e Allahut, kur ta kuptosh këtë, atëherë të bën ti e qartë se në këtë botë kur ta kërkosh ndërmjetësimin, mos thuaj o pejgamber, më jep ndërmjetësimin tan, po thuaj o Zot, më jep ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se përndryshe, ke kërkuar prej pejgamberit diçka që s'ka mundësi ai më dhon, se veç Allahu e jep këtë. Pra i dha se elte fes'elillah, kur të kërkosh, kur të bësh lutje, bani Allahut azza wajel. E ka prej njerëzve të cilët i thonë ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut, më jep shefatin tan, ndërmjetësimin tan, dhe kjo nuk është e lejuar në Islam. E kur ti thuash mos e bë këtë, mos ju lut pejgamberit, se ti ju lut pejgamberit, ti bë dua tash pejgamberit, ai thotë ti apo Muhammed ndërmjetësimin e pejgamberit, i thua jo, se ndërmjetësimin e pejgamberit unë e pranoj. Mi pa ndërmjetësimi i pejgamberit është ndorën e Allahut dhe pejgamberi nuk ka mundësi ndërmjetësu vetëm se me lejen e Allahut, pra e lipim ndërmjetësimin e pejgamberit nga Allahu subhanahu wa taala e nuk e lipim pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. فالجواب ان الله تعالى الشفاء ونهاك عن هذا كما قال تعالى pra i përgjigjemi se Allahu azza wa jall është ai i cili ka dhënë pejgamberit ndërmjetësimin ditën e kiametit dhe
ne ka ndaluë mi u lutë tjetër kujna. Në më dhënë të dhijat janë regula. E para, Allah ja ka dhënë dërmjetësimin për nga mbejrit dhe ka mja dhënë ditën e kiametit me dërmjetësu për besimtar. Mi pot njëtën ko, neve ne ka ndaluë mi u lutë tjetër kujt përveç Allahot. Në më dhënë këtë dërmjetësim e kërkojna prej Allahot, nëse e kërkon prej për nga mbejrit, atër i ke boshak Allahot azzawajal. Ka thënë Allah, fela të du'u ma Allahi ahada, mos ju lutë tjetër kujna bashkë ma Allahon azzawajal. Për ndryshe, i bën shirkë Allahot, i shesëran një badet. Për idha kun të të du'u Allahën jeshfa nebijuhu fike, fa atihu fi kauli. E nëse jesh ka lutë Allahun subhanahu wa taala, që Allahu me leju për nga mbejrin me dërmjetësu për tyje në ditën e kiametit, atëhara, ndëgjaje, respektaje fjallën e për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam, edhe fjallën Allahut dhe mos i shëqëra Allahut në ibadet. Pra, lutë jo vetëm Allahut azuzel dhe vetëm për Allahut kërkoj e këta. Wa ejdan fe inë shëfaa atiha gajra në nëbi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu thot, është ditur dhe dim se ndërmjetësimi nuk i zhdon vetëm për nga mbejrit, për i zhdon edhe qirëve përveç për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam, si që ka arë në hadith, se ditën e kiametit kanë me ndërmjetësu edhe me lekt. Mi për dha ta ndërmjetësojnë me lena Allahot. Për kur ta lipin ndërmjetësimin, nuk e kërkojnë prej me lekve, për e kërkojnë prej Allahot azazel. U e shfeuna vel afrad, gjithashtu ka arë në hadith që ndërmjetësojnë ditën e kiametit për prindrit e tyra edhe fmit e vejgjët që kanë vdek. Ndërmjetësojnë për prindrit e vetë. U e shfeuna vel eulia, shfeuna gjithashtu njerëzit e mirë ditën e kiametit, pse kur janë shahidat, ndërmjetësojnë për 70 veta për mishin e xhennet, mirë po këta nuk e kërkojnë na prej shahidave, po e kërkojnë prej Allahut azza wa jalla që më na i mësua neve, më na i dhanë ndërmjetësimin e pejgamberit dhe ndërmjetësimin e njerëzve të mirë, të cilët kanë më na ndihmuar ditën e kiametit. E të kulu anë Allah atamu shafa fa tubha minhum, e kur t'ja përmenësh këto, se Allahu ka mja leu e u edhe me lekve me ndërmjetësu ditën e kiametit, edhe njerëzve të mirë, edhe fëmijëve, thua, ata kërkoj unë prej këtyre pra ndërmjetësimin apo prej Allahut, ku të thot, jo, kërkoj e prej Allahut, thuj, atëherë, hadha rajat ila badit salihin, nëse thot kërkoj e prej me lekve, ose kërkoj e prej njerëzve të mirë, ose kërkoj e prej fëmijëve, që më thadon ndërmjetësimin e tyre në ditën e kiametit kur sa paskan mos i më thadon, nëse thot ktheu pra le për kërkoja prej ative, atëri thuat ti ju të i bë ibadet njerëzit e mirë, të cilët i ka përmend Allahu Azza wa Jalla në Kur'an për mushrik, të cilët i kanë adhuruar njerëzit e mirë që u kanë ngrit puta dhe i kanë bë ibadet. Kur ti thua këto, nëse thot ana la ishriku billahi shay'a, nëse thot unë po unë nuk isha saj Allahut Azza wa Jalla, mi po kthejna dhe kërkoj prej të devotshme njerëzve të mirë që kanë vdekur. Fa kullu idha kunta tukirru an Allah harrama shirk. Ata i thua, nëse te pranon se Allah azza wajel e ka ndalu shirkun. Dhe shirku është ndalesa më e madhe që ka bë Allah azza wajel, sikur që e ka ndalu moralitetin, kurse shirku është më i ndaluar se sa moraliteti. Dhe pranon se Allah azza wajel shirkun e sërrinjallësh në ditën e kiametit me shirk, Allahu nuk ta fal. Atëherë thuj, cëllën është e shirku të cilën Allahu e ka ndaluë? Nëse kjo nuk është shirk, atër të regëma që ka shirku? Nëse mbejt pa përgjigje, nëse mbejt pa përgjigje, dhe thët nuk e di cëllën është e shirku, atër thuj, që ishka mundësi Allahu azzawajal me të dënu për një send që nuk ta ka shpjegu? Pra nuk është e mundër që me zbrit Kurani, dhe Allahu azzawajal me thonë që unë e shirku nuk e fali, kush rinjallat ditën e kiametit me shirk, unë nuk ja fali ati, edhe pastajnë këtë botë mos më ia shpjegu njerëzve që kanë shirku. Nëse s'është shirk mi u lut njerëzve të vdekur, atëherë nuk ekziston shirk. Kjo është fjala e Muhamedit Abdulrahmanit të cilën do më ia thonë njerëzve. E nëse thot shirki është me bëj ibadet putat, e na nuk i na tu i bëj ibadet putat, thuaj ti çka është kuptimi i fjalës me adhuru putat? E pyeta ta, a mendon ti se ata drun edhe ata gur krijojnë edhe japin furnizim, apo në këta kanë besu më shrikt? Nëse thot po, thu i këta e përgënjështërën Kurani, se më shrikt e kanë ditë që gurët edhe drunët nuk krijojnë as nuk furnizojnë, edhe pse i kanë adhuru, mi po kanë dasë në dërmjetësimin e tyra. Thu i pra këtë shka e thu te e përgënjështërën Kurani, nga sa Allah azza wa jall ka përmend sa ata lutjet që i kanë bënë mushrik kurve edhe druve që i kanë adhuru, ka qenë se ja kanë drejtuar lutjet. E tash nuk ka dallim a e drejtove lutjen gurit apo drunit, apo ja drejtove një njeri të vdekur, qoftë ai njeri i mirë apo i keq. Nuk ka dallim. Pra ajo është shirk, edhe kjo tjetra është shirk. Pastaj e pyet, a mendon se shirku është vetëm adhurimi
i putave. Nëse thotë se shirku është vetëm adhuru putat, thuj vjen kundërshtim me atë që ka ardhur Kurani edhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ata kanë adhuruar edhe melekët, ka pas të cilët kanë adhuruar melek dhe ka pas prej krishterëve që adhurojnë Isaun, prej jehudive të cilët kanë thonë Uzeiri është djali i Zotit. Në thot, edhe këto kanë bollojë çirk, këtë Kurani i ka quajtur çirk, e nuk i ka quajtur vetëm se adhurimin e putave, shirk. Nëse e thuhet këtë, thot, kjo është kundërshtim me Kur'anin. Atëherë pyet, çka është ibadeti Allahut Azza wa Jall? Nëse të përgjigjet dhe ta shpjegon çysh ka ardhur në Kur'an, kjo është ajo e cila kërkohet prej tij. Në thot, kthehet në atë që na thrasim. E nëse nuk e din më të përgjigj, atëherë i thuhet, pse po polemizon për një çështje ku ti nuk e din? Pse polemizon se është shirk, nuk është shirk, kur ti si ju të di se çka është ibadet mi bën Allahu Azza wa Jall? Në thot, kundërshtohet me veten e tij. E nëse ta shpjegon në fjallën i badet se adhurim Allahut është kjo edhe kjo dhe vjen kundërshtim me atë që ka ardhur në Kur'an, atë jesë sharon se i badet është kjo që ka pru Allahut, që ka përmenjë Kur'an edhe për nga mbejri sallallahu aleyhi wasallem, e nuk është ajo të cilën të i po e thua. E nëse nuk e logarit adhurimin e varrëve shirk edhe thot se jo kjo është e drejt, kena drejt ju drejtu të vdekruve, dhe atëherë bjen në fjallën e vlejzrëve vet mushrik të cilët kanë thonën, i kanë thonë pejgamberit, e gjallel il alihet e ilahen wahida, inna hadha le shi unë gjab. Se kër i ka thirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mushrik, dhe ju ka thonën vetëm një azot me adhuru, dhe nuk i ta kanë adhurimi tjetër kujtë përveç Allahut Azza wa Jall, ka thonë e banët të tjo vetëm një zot, që i përmeriton adhurimin, vërtet kjo është një çështje e çuditshme. Të të dhaj, nëse thotë që këtë është ka po e përkufizon ti, se gjitha këto llojet ibadetit ju bëhen vetëm Allahut, se nuk kemi drejt më drejtue pejgamberve të varri dhe nuk kemi drejt më drejtue njerëzve të mirë të varri, nëse vjen kjo e çuditshme dhe thotë nuk e pranoj prej teje këtë, atëherë thua e ke thonë të njëjtën fjalë të cilën e kanë thonë mushrikët më herët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i kanë thonë çështje po e bën vetëm një zot. A këtë zotra tonë që e na këmë t'ja dhru që t'ashtë përduhë vetëm një zati është i cili meritën adhurimin edhe i milan gjitha zotra tonë. Pasaj të dhije se shirku i të parve të cilë kanë jetu kone për nga mbejt më shirkve është më i letë se shirku i njerëzve të kohës tonë. Fletë për kone vetë Muhammedin Abdulwahabi. Të shirku të cilë e kanë bënë kone Bujahlit dhe të është më i letë se sa shirku të cilën janë të e bënë të kohës tonë. Të të ahaduha për dy shka që thot. E para, se të part, më shrikt e par, nuk kanë qenë të cilët ju kanë lut, le shriku në wala e duun e mele, wala e ulia, wala e thama Allahi illa fir rëkha. Kanë qenë njerës të cilët nuk ju kanë lut me legve, edhe njerëzët mirë që kanë vdek, edhe putave, vetëm kur janë kanë të lirë, nuk karonë dhe një sprovem prej Allahot në bita. Në këtë raste, i kanë lut që tërkanë përveç Allahot. Në kur janë kanë rahat në shpijat e veta, apo në vendin e tigra, i kanë lut edhe putat, edhe melekt, edhe pejgamber të vdekur, i kanë lut edhe njerëzit e mirë që kanë vdek, në ata e kanë bërë këtë lloj shirku. Mirë po, kur ka ardhur një sprovim, dënim prej Allahut Azza wa Jall, i ka dënuar me diçka, e kanë bërë ibadet veç Allahut. Nuk i kanë bërë shok. Ka thënë Allahu, wa idha massakum ad-durru fil bahri, kur ju godet juve e keqja në deti, dhalla man tad'una illa iyyah, humbin ato zotrat të cilët i keni adhuru më herët. Falemma ne, do të thonë ktheheni këta Allahu, i luteni veç Allahut. Flet Allahu Azza wa Jall se mushrik kur hipin deti dhe kur rriten në valt, e ti kap frymë e madhe, çka bajnë? I harrojnë zotat e veç që i kanë adhuruar në tokë kur janë kanë. Tash kanë rënë gosht, i luten veç Allahut subhanahu wa taala. Falemma najjakum ila al-barr a'radtum makana al-insanu kafura, e kur dalin ku ti shpëton Allahu Azza wa Jall nga deti, kur dalin thot fillojnë me adhuru prap atë që e kanë adhuru më herët. Të të vërtejt, njeri ju është mohusi të mirave të Allah. Gjithashtu thëtë Allah Azazel, kul araejtum in atakum adhabullahi au atetkum ussa'a. Thuj, e shifni, si kur t'ju vjen dënimi Allah, apo t'ju vjen dita kiametit, e gajrë Allah të duune in kuntum sadiqin, kanë e këshilu? Kanë zani nëse jene të vërtejt. Tregani, kujtë ju këshilu të në të rasta? Bel i jahu të duune, dhe ta kishi lutë Allahun, fe jekshifo ma të duune i lehi, insha e wa të nësohu në ma të shrikun, të të pasaj a i largon atë dënimin të cilin e kini fri kjo, dhe pas asajna prap jo e harroni Allahun subhanu wa tala dhe i bani shok
Allahut, pasi që kalon hajdrimi Allahut. Siç ka ardhur në sura Az-Zumar, thot Allahu idha massa al-insanu durru da'a rabbahu muniban ilayh. Dhe kur e godet njeriu ndonjë keqje, kthehet te Allahu Azza wa Jalla dhe i lutet Allahut. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kan yad'u ilayh. E pasi të kalon ajo, thot e harran Allahun Azza wa Jalla ma lutja që ka qenë duke ja bën. Wa ja'ala lillahi andada, dhe i bën Allahut pastaj shok në ibadet. Li udhillem ansebili kul të metta bi kufrik, dhe këta banë edhe del nga rruga Allahot, tu i prati kul të metta bi kufrik, jetë pak këna që me këtë kufrin të në që jetë ba, inë në kemin ashabin narë, se pastaj do t'jesh prej banorëve në zjarëmi. Pastaj në surat në Luqman, tëtë Allah, wa idha gashihum mawjun këtë dhulleli da'u Allahe mukhlisina lehuddin, kur kanë dalë në deti dhe i kanë zanë valë të mdhoja detet, janë rritë aqë mdhoja në ba, si kur me qenë hijen bikokat e tira, thot e kanë lutë Allahun, ju kanë këthi Allahut me lutjet sinqert, në thot nuk e kanë shëshru Allahut një badet, e kanë këthi ketë lutjet Allahut subhanu wa ta'ala. Thot Muhammedin Abdullahi, femen fahime hadihil mes alelati wa dhaha Allahu fi kitabe, kush e kuptën këtë qështje, të cilën e ka qartësu Allahu në librin e ti, wahi anë lë mushrikin e ledhine katëlehum Rasulullah sallallahu alesum jadu'un Allah, ajo qështje është, se mushrik të cilët i ka luftu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë njerëz të cilët e kanë lutë Allahun wa ed'una ghayrahu fi ar-raha, dhe kanë lutë tjetër kanë kur kanë qenë rahat. Do të thonë kur kanë qenë rahat s'kan pas provime prej Allahut, e kanë lutë Allahun, po ju kanë lutë edhe qirrave. Do të thonë edhe putave. Wa amma fi ad-darri wash-shiddah, ama kur janë kon vështirësi dhe kur ju kanë dhënë dënimi Allahut azza xal, fala ed'una illa Allah, nuk ju kanë lutë tjetër kujt paraq Allahut. La sharika lahu wa ansawna sadatihim, dhe nuk i kanë shoqëruar ibadet, edhe i kanë harru ketë ato zotra që i kanë bërë më herët i badet. Të bejen leke lehu lë falku bejnë e shirkja li zamanina, dhe nga këto të të bëhet e qarti dalimi mes shirkot kohës tonë, fletë për kohën e vetë Muhammed Abdullah Abi, dhe shirkot të parë mushrik dhe në kohën e bujahlit. O lakin ejnë men jefhemu kalbu hu adin mesele fahmin rasjan wallah al-musna'an, po ku është ai cili e kupton këtë çështje, Allahu qof në ndim. Kjo vlet për kohën e vet, thotë në kohën e Ebu Xhelit, kur janë shkon njerëzit në vështirësi, ju kanë lutën veç Allahut. Kur kanë qenë rahat, s'kan pas probleme, ju kanë lutë edhe tjerëve. Thotë kohën tonë, thotë edhe kur kanë probleme, edhe kur janë rahat, ju lutën tjetër kujt përveç Allahut Azza wa Xhel. Thotë edhe kur ngushtohen diçka, lutën pejgamberva ose ju lutën njerëzve të mirë ose shkojnë në përvorrë dhe kërkojnë ndihmë. Thotë për këtë çka, kjo është njëri prej shkaqeve që e bën shirkun e kohës tonë, thotë Muhammed ibn Arabi, apo mushrikët e kohës tonë, shirkun e tyre më të madh se sa shirkun e mushrikëve që kanë jetuar kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çështja e dytë, an al-awwalina yad'una ma Allahu wa nas al-muqarrabin 'inda Allah. Thotë ata kur kanë lutën në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mushrikët asaj kohe, kur ju kanë lutë dikujt, ju kanë lutë çatyrën njerëzve që janë njoft, që kanë qenë njerëz të mirë. Edhe ju kanë lutë që ato me ju ndihmu, imma anbija ose pejgamberva, o imma eulia apo njerëzve të mirë, o imma melaika ose melekve, au yad'una ahjaran au ahjar muti'atan lillahi leyset asia, apo ju kanë lutë gurve edhe drunve të cilat nuk bojnë mëkat Allahut, se druni edhe guri nuk i bojnë mëkat Allahut subhanu wa ta'ala. Wa ahlu zamanina, të të dërsa njerëzit e kohës tonë, yad'una ma Allahu nasin min afsaqin nas, yulutan disa njerëzve që janë për njerëzve më të këqij, walladhina yad'unahum alladhina yahkumuna yahkuna anhum alfujur, ata atyre që yulutan, thot për ata flasin njerëzit se janë njerëz të moralitetit, të ajdut lëkët dhe që se falin namazin, wa ghayri dhalik walladhi ya'taqid fi as-sali aw alladhi la yu'si mithla al-khashab wal hajar ahwa mimman ya'taqid fi man yushayit fisqahu wa fasaduhu wa shadbi, ata isili lutet gurit edhe drunit që nuk ban mëkat, se druni edhe guri nuk i bojnë mëkat Allahu subhanu wa ta'ala, thot është më i mirë se sa i mushriki cili ju lutet një njerit i cili i ban të gjitha mëkatet a i shef dhe të njëtën ko i lutet ati. Edhe të letë se në kone Muhammedin Abdullah Abed edhe vazhdojnë tjetë kjo, ka për shumë prej sekteve sukur janë bektashit edhe kanë bon njerëzit disa shejha tyre o dhejtës atyra e i dhëgaritin si njerëzit qenjtë. Analitet janë njerëz të cilët asë namaz nuk falin, edhe mendojnë se ata kanë mundësi mi u ndihmu, asë namaz nuk falin, edhe zina bajnë, edhe alkohol pinë, gjithë takçijat i bajnë. Me gjithë ata, alaikum selam, pasusit e tyre besojnë se ata njerëz e din të fshehtën,
kanë mundësi më ndihmua, kanë mundësi më hiq çdo të keqja që na ndodh, do thotë për këto dy shkaqe, do të shirku i kohës tonë, flet më mirë Allahu për kohën e vet, do thotë afërsisht para 100 vjetëve, do të është më i madh se sa shirku i mushrikëve të Mekës. Me kas inshallah mjaft është, mos bëhet shumë. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.